Ditën e djeshme është zhvilluar me mjetet të komunikimit elektronik, mbledhja e ashtëra dhe këshillit bashkja këtë dursit, ku miratuan disa vendimet të rëndësishme. Vendimet e miratuar në këtë mbledhje ishin për miratimin e bugjetit të bashkis durës për vitin 2021, si dhe projekt bugjetin a mesëm të bashkis durës për vitet 2021-2023, për përdorimin e fondit të rindërtimit, për financimin e rekonstruksionit e të riparimit të mjediseve në bashkëpronsi ose të përbashkëta në ndërtesa, palat, në bashkit Tiran, durës dhe mjërdit për dërnjën e dakorcis për vijimin e procedurave të heqes nga fondi pujor publik të teritorit prej 27.500 metra katror në zbatim të vendimit këshidit të ministrave nëmër 56 datë 15.7.2020 për shpadhin e zonës sëre për zhvillimin në fshatin lalës njësi administrative ishëm bashkia dorës, vendimet të miratua në unanimitet të plot nga antaret e këshidit bashkjak.